Peygamberin sallallahu aleyhi ve sellem. Cuma'da dershom, neve nga sot e dëshuam me dorar dhe falis në namazit të akshamit, për shak se në shtafru shumë afër, dhe më thënë, iftarim me namazit të akshamit, që e pashme 15 në namë, për të tashë të falim të studiem, të falim në ora namë të akshamit, dhe të vazhdojmë me një ligjërat të shkurtër, që të falim edhe namazin e jacit e tarabis, sa të përmëndin për dhe qatër të sajtë të kapi. Sonte pra është nata e 16 e muaj shim të Ramazanit, kurse nesër është dita e 17 e agjërimit të Ramazanit, dhe të gjithë nesër muslimanë si besimtarë duhet të dinë, si qka shumë të rëndësishme që në ditën e 17 të muaj të Ramazan kanë ndodhur lufta e Bedrit. Dhe një natë para luftës së Bedrit, ajo konsiderohet natë e madhe për besimtarët, dhe sonte pra është nata e madhe për besimtarët. Dhe kjo natë manifestohet me çokolada, ose me ambërsira që e kemi ne si tradit që ta festojmë kështu natën e madhe, por kjo manifestohet duke falë namaz natë dhe duke për ibadet Allahu Xhaleshanu dhe duke e kujtuar ditën e Bedrit, ditën e luftës të Bedrit. Luftë e Bedrit paka shumë dhe shkurt do t'i bi që si ka ndodhë dhe pse erdhet e luftë e Bedrit, është shkaku se Muhammedi a.s. u shpërngul prej Mekës në Medine dhe gjithë shka nga pasurije e tire me shokët e ti i lanë në Mekë. Edhe u këthirë në Medine, përshka se në Medine ishte ambjeti ma i mirë për të përhapër fejnë islame. Dhe në Medine, pas një periude të shkurtër, Sufjani, mushriku, kryesor, krerët e Mekës, organizuan një tregti që i tonë karavan për të shkuar dhe një sëri me marë madha të ndryshëm me pasurin e muslimanve që e lanë në Mekë. Ndodhën pasurin e shqitën dhe morën shumë pare për atyre pasurisë dhe me antë kësaj pasurijës vendosën që të shkojnë vend madhë në Siri dhe pasaj të këtejnë dhe të kemë një budget për një të ardhme 10 vjeçare që mos të ketë krizë ekonomike, financiare, eksonerat, me këja. Dhe për këtë rast, Muhammedi a.s. e njoftuar me lajket dhe i thënë se Ebu Sufjani me pasurit tuaja ka shkuar në Siri për të malë madhë dhe për të finalizuar eksistencën e tyre për 10 vitet e arshme. Dhe Muhammedi a.s. sonte pra në mëngjes e falën sabahën dhe me shokët e ti dhe i lejmëroj ata që ishin në gjami. Ata ishin afërsisht të diqin persona në gjami për të falën në madhën sabahën. Dhe ju ta se të t'i dalim në prit karavanit pasurisë to. T'i dalim në prit dhe t'a marim pasurit to. Nuk e patu për qëllim për luftu me Ebu Sufjani, me ushtrinë Ebu Sufjani. Por, vetëm dalim në prit që t'a marim atë pasurit. Dhe në këtë rast, ata të diqin që ishin prezent dhe një 114 që ndëgjuhun për këtë rast, nuk bashkangjitën Muhammedit al-Islam dhe i dunën në prit karavanit e Ebu Sufjani. Ebu Sufjani ishte aqin prehet, sa që e qëj një trektar për para karavanit e ti, për para pasuris, e qëj të kontrolloj rrugën, a është e qera, a është pasra jo. Dhe kur a i kishe vëretur ushtrinë Muhammedit al-Islam, atër i tha, erdhë dhe i tha Ebu Sufjani si ka rezik pasuria jo. Duhet të qëmë një lajmë në Mekë dhe të formohet një ushtri shumë e fort dhe të ndije në prit të karavanit se mund të nga kanosën reziku prej Muhammedin dhe ushtri së tire. Dhe në këtë rast, ata lamruan Mekën dhe Mekë e uqu në kamp dhe formohet një ushtri prej 1.000 ushtarësh të gjithë të pajisur me pajisje ushtarake dhe të veshur me pasmor, me kuaj, me deve, me këngëtar morën me vete dhe shumë pajisit forta ushtarake për t'i dalë Muhammedit a.s. dhe me i thamë mos e prek karavanin tonë. Këtë rast, Ebu Sufjani e ka ndruar rrugën e ti dhe ka mri në Mekë. Muhammedit a.s. e prek karavanin në një vend, mirë po Ebu Sufjani aq
që ishte dinak dhe e dinte mirë strategjinë dhe vendin, e ndryshoi rrugën dhe shkoi në Mekë. Mirë po, ushtria e Mekës erdhën të taku në vetëm me Muhammedin alayhissalam dhe ushtarët e Muhammedit alayhissalam. Dhe në atë rast filloi një luftë e ashpër mes 30 ushtarëve të cilët kishin ka një shkop në dorë, as gjatë tjetër, nuk kishin tradit lufte absolut, as njëherë s'kishin luftuar, luftë e parë në islam të dorë. Dhe filluan një luft, një betejë mes muslimanëve me shkopë në dorë dhe mes atyre të tjerëve të cilët ishin të pajisur, ashtu si ku që i ka rinë një ushtari. Mirë po ata ishin mushrik, pabesimtar, nuk besojnë Allahun, në shanu, ku se këta të tjerë kishin në shkopin dhe kishin imanin dhe në zemrat e tjerë. Dhe ju drejtun Muhammedit alayhissalam, me këta ushtarë në këndërëftër, po këta janë shumë të forë, shumë pajisur, dhe kanë provojë në luftë. Muhammedit alayhissalam i gritit duar të Allahun në shanu dhe Allahun në shanu dërgoj 1000 melek. Dërgoj 1000 melek, kur filloj lufta, se këtu ka shumë detaje që duhet sqaruar, mirë po unë do t'i vi pak ma shkur që ta kuptojmë luftën e vetë, se si ka ndohë. Muhammedi alayhissalam i gritit duar dhe Allahu xhënshanu e paralajmëroi Muhammedin alayhissalam me 1000 ushtarë që do të vinë nga ana e Allahut, atë cilët janë melek të pajisur, ali si duhet. Dhe në këtë rast për ta vërtetuar se vërtet kanë ardhur melekët, kur ndisni betejë, thot njëri prej tyre e kapën ti melek dhe e shtanguan. Edhe erdhën ti musliman, ai nuk e nis pi vejnë në iqë. Thot, une e bënë shpatën për t'ja hekë kryet ati mushrikut, ai nuk lëvizje dhe nuk ja heka kryet në mbora dhe e qohet e pejgamberi islam. Dhe i thash, oj dërgore Allah, ki njeri nuk lëvizje për vendi kur un e takova për të luftuar më ata. Tha, ki njeri nuk ka mund të lëvizje për vendi për shkak se me lajket e kanë blokuar dhe është dorëzuar personi. Dhe në këtë ras, kur dorëzohet një njeri, kur jenë në luft, faktikisht nuk ketë drejt, as ta vrasësh e as ta maltretosh në aspektin luftarak. Në atë luft filloi dhe mbaroi me vdekjen e 14 shehidëve muslimanëve, vetëm 14 vdiqën. Mushrikët shumë prej tyre vdiqën atë betejë dhe shumë prej tyre u zhurmën rrobë nga ana e muslimanëve me ndihmën e Allahut përmes melekëve u zhurmën rrobë dhe e humbën luftën mushrikët që u habitën se si ne ta humbën këtë luftë. Nuk është absolut e logjikshme. Mirë po logjika e tyre ra në kundërshtim me Allahu Xhaleshanu që ishte ndihma që i erdhi Allahu Xhaleshanu Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Dhe në këtë luftë, luftë e parë islame, dhe në këtë luftë ju drejtuar Allahu Xhaleshanu Muhammedit alaihi wasallam me këto fjalë: O Zoti im, në qovë se në këtë luftë që ne do të shvillojmë, nëse ne humbim, nga të luftë, nëse ne humbim, kjo është lufta e parë, nëse ne humbim, ma nuk do të ketë njerës tjerë të cilët do të pasojnë, do të besojnë ti. Përshkak se, ati ishin gjithë muslimanët. Nuk kishe ma musliman tjerë në Ruzën Kosovë, të gjithë ishin të bashkuar në një vend, në qovë se këta humbim dhe të gjithë shuhem, nuk do të ketë ma kush që do të angrit flamurin tënë dhe të cilën do të shkruaj fjala La ilaha illallah Muhammed Rasulullah. Dhe për këtë rast, Allahu xhënshan lëshoi ndihmën dhe fituan muslimanët dhe kjo i bëri që muslimanët të ndjenë një motivitet të fort në zemrën e tyre dhe në shpirtin e tyre që në të ardhmen të luftojnë sepse e dinë se Allahu xhënshan është ai që ju ndihmon në betejë të ndryshme, sikur që kanë zhvilluar lufta të mëdha gjatë kohës së pejgamberit sallallahu alajhi wasallam e deri te Abu Bekri, Omeri, Osmani dhe Alia. Dhe në këtë form ata e kanë mbrojt islami, në këtë form ata e kanë përhapur islami dhe me gjak edhe me shpirt ashtë derdhur gjak i madh i muslimanëve vetëm e vetëm që të ngrihet fjala La ilaha illallah Muhammed Rasulullah, kurse ne tash në kohën e sotit asgjë nuk kërkohet prej neve, vetëm që ta mbajmë flamurin në dorë dhe të vazhdojmë ibadetet që Allahu xhënshanu neve na ka përcaktuar. Nuk kërkohet neve të luftojmë, nuk kërkohet neve të sakrifikojmë gjithë pasurinë tonë, sikur që e kanë sakrifikuar ata, nuk kërkohet ne që ta sakrifikojmë familjen tonë e kështu me radhë, por vetëm që ne të jemi besimtarë musliman dhe kemi në duar tona dhe ta ruajmë atë iman, ta ruajmë këtë fe, ka Allahu xhënshanu, ka do që shkojmë të flasim.
flasim vetëm me fjalë dhe të bëjmë vetëm veprat e mira që ti tregojmë Allahut xhaleshanu se edhe ne kontribuojmë në vlerën e Allahut, por asesi nuk mund të arrijmë gradën atyre të cilët dulën ballë për ballë me mushrikët, ballë për ballë me ata të cilët nuk e besuan Allahun dhe Muhammedin alayhissalam, dulën ballë për ballë me ata të cilët e akuzonin Muhammedin, nuk e pranonin si pejgamber dhe duanin ta shunin prej fazës së dhëllut Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Mirpo ia që ndodhi fuqia Allahut dhe nviti Muhammedin. As lart sa që përmendet emri Muhammedin sallallahu alaihi wasallam në historia dhe në libra të ndryshme të botës shkruhet për biografinë e tij, i cili ka qenë njeri shumë zemërgjër, dhe ka qenë luftëtar, dhe ka qenë besnik dhe shumë shumë epitetet tjera i dha Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Sonte është nata e madhe që ne duhet ta përkujtojmë pak veten tonë se si ne dhe çfarë ne kontribuojmë në Islam dhe çfarë kontribuan ata të tjerët, ashabët, shokët e pejgamberit Muhammedi alaihissalam për Islamin të cilën dhan jetën e tij. Ne lutim Allahun dhe nëshanu që shahidat që kanë dhënë atë kohë dhe më pas, e deri më sot që shkojnë në rrugë të Allahut, të vdesin në rrugë të Allahut, Allahu dhe nëshanu t'i gradojë me gradët më të larta që gjenden në madhrinë e tij. Dhe lutim Allahun dhe nëshanu që neve, besimtarëve të dobët që jemi, Allahu dhe nëshanu neve të na forcon, ne jemi iman të fort, besim të fort dhe të tregojmë imanin ton, besimin ton, në fjalët tona dhe në veprat tona.